Horoskopi i ditor e hën 26 shkurt 2024. Dashi. Përsa i përket atyre që janë në çift, nuk është momenti duhur për të ndërmarrë rreziqe, sepse dita do të jetë paksa delikate. Tregohuni më tolerant dhe nuk do të keni surpriza të këqija. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë, do të kenë gjëra të çuditshme dhe të papritura. Studioni mirë personat, pasaj vendosni për të ardhmen. Do të ketë hyrje të papritura parash në arkën tuaj, por duhet jeni të vëmendshëm. Nuk duhet t'i harxhoni pa mas ato. Demi. Nëse jeni në çift dhe keni një lidhje të fortë, do të dyfishohet ndërmjet jush dhe partnerit. Nëse lidhja juaj ka probleme, atëherë duhet luftoni shumë që t'i bëni ballë tradhtive. Klima për beqarët do të jetë premtuese. Përfitoni sa më tepër që të kaloni një ditë sa më të bukur. Yjet do t'ju bëjnë të tregoheni të matur me financat dhe do t'ju ndihmojnë të filloni një projekt të ri në punë. Binjakët. Qetësia do të mbizotrojë në lidhjen tuaj. Nuk do të ketë shumë pasion, por as zënka nuk do të ketë. Thjesht një përditshme pa ndonjë histori të veçantë. Beqarët nga ana tjetër do të jenë joshës dhe mjaft të kërkuar nga sytë e seksit tjetër. Takimet që do të bëni do të jenë mjaft premtuese. Edhe pse do të keni shumë dëshirë për shpenzime, nuk duhet të abuzoni. Buxheti është i lëkundur, prandaj vëmendje. Gaforia. Do të tregoheni impulsiv sot ju që jeni në një lidhje dhe ka rrezik të bëni gabime të pafalshme. Gjërat nuk do t'ju ecin në drejtimin e duhur. Beqarët do të dinë të joshin dhe kë. Mbrëmja do të jetë me fat dhe emocionuese, kështu që duhet ta shfrytëzoni sa të mundeni. Yjet do t'u qartësojnë mendimet në planin financiar dhe do t'ju nxisin të hithni hapat e duhur. Luani. Ditë pa probleme do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të merreni vesh për gjithçka me atë që keni në krah dhe kënaqësi do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët nuk duhet të dalin përtej realitetit, sepse në këtë mënyrë nuk do të mundin dot të fillojnë një lidhje të qëndrueshme. Ekuilibri financiar nuk do të tronditet as pak, sepse do të dini t'i bëni mirë llogarit. Virgjëresha. Nëse tregoheni më realist me personin që keni në krah, çdo gjë do t'ju ecë për mrekulli sot ju të dashuruarve. Nga ana tjetër, po kërkuat gjëra të pamundura do të përballeni me zhgënjime. Beqarët nuk duhet të mundohen të bëjnë për vete dikë duke e gënjur për gjithçka. E vërteta do të dalë një herë në dritë. Të ardhurat do të kenë përmirësime të njëpasnjëshme. Peshorja. Lidhja juaj me partnerin do të jetë e qartë dhe ju do t'i kuptoni më mirë ndjenjat dhe synimet që ka ai për të ardhmen. Kjo do t'ju ndihmojë të merrni dhe vendime për të cilat keni kohë që mendoheni. Ju beqarët duhet të kërkoni në çdo cep për të gjetur personin e duhur. Mos filloni asgjë pa qenë të sigurt. Mos e teproni me shpenzimet dhe nuk do të keni asnjë surprizë të keqe me financat. Akrepi. Ditë konfliktuale do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të debatoni edhe për gjërat më të vogla me ato që keni në krah dhe nuk do të dini të hapni rrugë asnjë çast. Beqarët duhet të kenë pak më tepër durim në mënyrë që të gjejnë personin më të përshtatshëm. Financat do të jenë goxha problematike, kështu që nuk duhet të hithni asnjë hap pa marrë mendimin e specialistëve. Shigjetari. Ditë e mrekullueshme kjo e sotmja për të dashuruarit. Do të dini si të mbani gjithkohës pas vetes partnerin dhe do të kënaqeni me praninë e njëri tjetrit. Beqarët duhet të pranojnë çdo ftesë, sepse askush nuk do t'i detyrojë më pas të bëjnë atë që duan. Të ardhurat do të jenë akoma më të mira se më parë dhe do të arrini të kryeni të gjitha shpenzimet e menduara. Mbrëmjesjapi. Çdo gjë që keni dashur do t'ju plotësohet gjatë kësaj dite ju të dashuruarve. Do të jeni më të lirshëm për të folur me partnerin dhe për të shprehur çdo mendim. Beqarët do të jenë të pafat në dashuri dhe nuk do të mundin dot as të ndryshojnë statusin e tyre. Në planin financiar fati do të jetë në anën tuaj. Do i zgjidhni problemet një nga një dhe do të jeni më të qetë kur të shpenzoni. Ujori.
respektojeni mendimin e partnerit tuaj sot dhe mundohuni që për çdo gjë të bini dakord me të. Në këtë mënyrë do e forconi edhe më tepër lidhjen që keni krijuar. Beqarët do të hallakaten kot së koti me disa persona që nuk ja vlejnë as pak për të krijuar një lidhje. Financave do t'ju kushtoni më tepër rëndësi dhe nuk do e lejoni veten të kryeni shpenzimet e egzagjeruara. Peshqit. Ditë e bukur dhe plot diell do të jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Gjithçka do t'ju duket më e bukur se më parë. Beqarët do të realizojnë takime pafund me persona që ja vlejnë vërtet t'i ke në krah. Mos humbisni mundësitë sepse keni për t'u penduar. Buxhetin nuk do të arrini dot ta përmirësoni sado që të mundeni. Nuk do të jetë dita juaj me fat në këtë sektor. Kujdes me shëndetin.